Para njerëzve të cilë, praktikisht, i kërkuin njerëz të ty në të vogë. Te thashi, Zeka që ka pasur diskutim, së mos nga një pjesë e opozitës sa të arshme, e që në fakt të ti thashi dhe në momentin e fundit ka kalkuluar, kure ka kriuar gjykatën speciale që vetë do të shpëtonte, dhe do t'i dërgonte njështë e ti në... Dhe gjatë, në ne kanë qenë spekulime, paragjykime, perceptime. Tho që e ka ditë që targeti kryesor i gjykatës ka qenë vetaj. Dhe me vedije gjatë gjithë kohës... Absolut po. E ka kriuar gjykatën speciale duke ditur që do të përfundojë hapi. Edhe në biseda private ka thonë vazhdimisht, kur i kanë thonë ndërkombëtarë që ose ki me bo përmes Këshillit të Sigurimit me gjykatësat e Kinës, e të Rusisë, e të Afganistanit, ose ki me bo përmes Bashkimit Evropian, ky e ka zgjedh rrugën e Bashkimit Evropian. Po gjykata speciale ka qenë absolut sikur një e një që bojnë dy nuk ka posë qore pa u bo. Ju duke një orë thasë një, nuk do t'i sakrifikante shokt? Unë e kur njët nuk besoj që ka me posë sakrifica ose dishka konkrete. Këta janë t'ju dënu si hierarki. Dhe hierarki... Që po themi s'ka egzistuar, nuk që ka po ja. Nuk ka egzistu hierarkia.